duhet bëjmë dakord që partitë politike identifikohen më shumë me programet, dhe ky është shqetësimi më i madh, dhe pasaj patjetër profili i tyre plotësohet edhe me personalitete që janë në qeverisjen e vendit, në institucionet kushtetuese, në kuvendin e shqip. Pra, një parti identifikohet me shumë elemente, jo thjesht me ndryshimin e 3 apo 4 ministrave. Ajo që është më e rëndësishme është testi këto ndryshime a do sjellin diçka të re. Ishin ndryshime thjesht se kolegët e mbarshëm kishin arritur një prag eksperiencë ministrore deri në 5 vjet. Besoj se thelbi i ndryshimeve duhet të jetë një energji e re, por natyrshëm që ministrat kanë nevojë të kenë edhe një profil të lartë publik. Që do të thoshja me këtë? Sigurisht që të gjitha qeverit kanë pasë të rinjtë e tyre, por puna është edhe të balancës, sepse në fund të fundit ministri nuk mendohet që është teknokrati më i mirë i sektorit që ai punon. Nëse është kështu, ai do të ngecë në punë e tij nga mbikarkesa e detajeve. Ai duhet të jetë një njeri që në komunitetin e sektorit që mbulon, si profesor, si deputet që ka krijuar profilin e tij në diskutime, si njëri aktiv, ka krijuar një profil ku komunitetet përkase, arsimi, shëndetësia, bujësia, industria, mendojnë se është krijuar një mundësi e re për të bashkëpunuar.